Pra kemi les produits alimentaires, produktët ushqimore, pa, që është? Buka. A din dallimin mes le pain dhe lapin? Vetë shënohen në forma të ndryshme. Hm? Ë, lapin, kështu, lepuri. A kjo shënohet kështu le pain? Buka. Po, po. Ouais, du pain. Po ti tregoj disa rregulla në frëngjisht, pra kur i përdorim dy edhe de la, ta morim shembull, kur kemi një bashkim të, domethënë të dehit me lehin, ç'më bën një plus. Domethënë ky lej është nyja, po? Domethënë është un article défini, ndërsa kjo është une préposition, pra është para fjalë. Kjo bëhet dy. Në frëngjisht thirren les articles partitifs. Domethënë thirren, si më thon, nyje të thurura ose diçka e tillë kështu. Pastaj kemi edhe de la, kupton? Kjo qëndron e pandryshueshme. Për shembull, në frëngjisht e pave atë formën që i tha ai achète, hein, de la confiture. Kupton? Pra nuk mundet mi thon dy, kupton? Për shkak se kjo përdoret për gjinin femërore, kupton? Femërore, ndërsa dy përdoret për gjinin mashkullore. Ë, kur ti thu për shembull dikujt blej buk, ç'ish i thu frëngjisht? Achète du pain. Voilà. Ose qu'est-ce qu'il faut pour préparer des crêpes? Çka duhet për mi përgatit, pallaçinkat? Il faut për kthym, do të thon, sikur më thon duhet, a kupton? Është folja falloir, pra që zgjedhohet vetëm në veten e tretë, ëh. Duhet, il faut, ëh. Çështu për shembull ti, duhet sheqer. Faut, il faut, très bien, du sucre, hein. Duhet mish. Il faut de la, de la viande. Tan. Pra gjithmonë mas këtyne nyjeve përdorim një, dy ose de la. Po në qovë se për shembull e kishim kthy këtë fjali në negacion, edhe kishim thënë nuk duhet sheqer, il ne faut pas, pa. Mirë, tash e keni rregull këtu në frëngjisht. Dyja, de laja, po edhe në qovë se është de, për shembull il faut des œufs, tan, duhet vezë, tan. Të gjitha këto trija, tan, kthehen në d, kupton? Për shembull, nuk mundesh më thonë ti il ne faut pas du sucre, kupton? Po duhet më thonë il ne faut pas de sucre, kupton? Ose, çysh e bën këto negative? Po, ouais. Il ne faut pas, po, de viande.
Çka thash? Kthehen në d. Do të thonë të gjitha kthehen në d. Ose për shembull, nëse morrim ë një që fillon me zanore, kupton? Il faut de l'eau. Çfarë po thet? Po. Nuk duhet ujë? Il il ne faut pas. Mos harro mja qit. Se këtu harro mja qit. Il ne faut pas. Il ne faut pas. Tash çysh e bën këto? Mundesh më thon edhe do, edhe mundesh më thon de l'eau. Tan, il ne faut pas d'eau, s'duhet ujë ose il ne faut pas de l'eau. Nuk është gabim edhe nëse thu il ne faut pas de l'eau. Në këtë rast, ëh. Për shembull, il faut du sucre, hein? Il faut de la farine. Këtu domethënë po tregon që kemi një nom maskulin e kem përdor dy. Kemi nom féminin e kem përdor de la. Kemi nom pluriel e përdorim des. Është e qartë. Avec la négation, du, de la, des, hein, se transforme ou bien ça devient de. Kthehen të gjitha në d. S'ka dy, de la edhe des kur e përdorim negacionin. Devant une voyelle, peut-être para një zanore, hein, devant une voyelle, peut-être du, de la, des, de, ou bien de L apostrophe I ou D apostrophe I. J'achète de l'eau et je n'achète pas d'œufs. Hein? Je n'achète pas d'œufs. Des œufs janë vezët. Hein? Ta shohim këtë fjalin këtu. Peut-être compléter avec un des trois noms de trois mots proposés. Plotësoni me njërin nga tri fjalët e propozuara. A duhet më thonë prends du viande, a prends du poisson, a prends du pomme de terre. Cila është e saktë? A, B, C. A është femëror a mashkullor viande? A duhet më thonë le viande a la viande? Non, c'est la viande. Nëse ta mëne mange la viande, hamish. Et poisson është le a la. Le, le poisson, shumë mirë. E kjo pomme de terre? Kjo është shumë sash, les pommes de terre. Mollat e tokës, patate. Mirë, tash këtë rast, cila është e saktë? Është B, du poisson. Shumë mirë. Kemi formën e dytë, pra achète de la. Ëh, çfarë po thot? Bleja, achète de la. Pra shikon formën de la dhe nënkuptohet që kërkohet një emër i cili takon gjinisë femërore. Kemi në këtë rast, cila është e saktë? Confiture. La confiture. Pra achète de la confiture. Prends aussi, hein? Prends aussi de, pra momentin që është apostrof, nënkupton që emri duhet të jetë pra me zanore, do të jetë me une voyelle, pra të filloj me një zanore. Prends aussi de l'eau, pra merr gjithashtu ujë. Très bien. La quatrième, katërta. Doni-moi, pra në momentin që shen që këta dy emrat janë në formën salat, pra, ose vin, céréal, pra shen që është shumë sa tërë, dihet nënkuptohet që është cila në këtë rast? Ouais, céréal. Tu bois, pra tu bois. Kemi mësuar për folën boire, hein? Këtë rast e kemi në kohën e tashme. Le verbe boire, je bois, tu bois.
il, elle boit. Nous buvons, vous buvez, il, elles boivent. Pra themi ajo që është e lëngshme, tu bois du lait. Hein? Tu bois de l'eau, tu bois du lait. Tu ne bois pas de lait, tu ne bois pas d'eau. Hein? Tu ne bois pas de lait, tu ne bois pas d'eau. Pra ti nuk pjen ujë. Pra répondez aux questions, les habitudes. Qu'est-ce que vous mangez au petit déjeuner? Qu'est-ce que vous buvez le matin, du thé ou du café? Qu'est-ce que vous prenez au déjeuner et qu'est-ce que vous prenez au dîner? Pra kemi disa prej artikuj këto, edhe më tregon se çfarë han. Tu peux utiliser on ou bien tu peux utiliser je. Hein? Ah, c'est nous mangeons, c'est nous buvons. Regarde quelques produits alimentaires. Pra shikoj disa prej ushqimeve. Le fromage, le poisson, la viande. Ka rëndësi gjithsesi pra kur të mësosh një emër, si tu apprends un nom, il faut apprendre avec son article. Pra mëson me nyje, sepse pastaj gjithmonë mund të jesh në dilemë në mes la edhe lë, si në këtë rast. Pra gabimet e mërshme që i bëja me le viande. Pra themi la viande, shen? Le pain, hein? Pra man edhe formën le riz. Pse e din a do të më përdor dy apo de la, hein? Apo de kur është shumës. Alors, continuons.